10 shkurt 2024. E shtunë. Ora 6:30. Një makinë blinduar sapo është futur në ambientet e brendshme të një firme inertesh në fshatin Gurës në Kurbin. Si në çdo rutinë të tij të punës. Edhe këtë mëngjes. Ardian Gjeloshi sapo ka zbritur nga automjeti i tij dhe fillimisht ka kryer një inspektim të shpejtë të situatës në oborrin e firmës në pronësi. Ku takimin e parë e ka zhvilluar me ekonomistin e firmës. Por pa kaluar vetëm pak minuta nga prania e tij në ambientet e brendshme të firmës, një batare plumbash u derdhën papritur në drejtim të 51 vjeçarit dhe të ekonomistit Selman Mihana, duke lënë të vdekur në vend të fundit dhe të plagosur Ardian Gjeloshin, që ishte shënjestra e vërtetë e atentatit. Por si u ndoq Ardian Gjeloshi? Mëngjesin e datës së 10 shkurt, që nga dalja e tij nga banesa deri në momentin që vuri këmbë në oborrin e firmës, dhe përse atentatorët zgjodhën pikrisht këtë moment për të qelluar ndaj tij. Por që më së shumti, qelloi pa të keq për ekonomistin e tij. Sipas dinamikës së ndërtuar nga grupi hetues, gjithçka ka ndodhur në harkun kohor të pak minutave. Për të mos thënë, të pak sekondave. Ardian Gjeloshi, biznesmen dhe një personazh i njohur në zonën e Kurbinit, edhe për shkak të së shkuarës së tij kriminale, ishte i njohur me rreziqet që i kanoseshin. Për këtë arsye, ai lëviste gjithmonë me një makinë të blinduar dhe thuajse kishte shmangur çdo dalje në qytet. Ashtu siç edhe zgjodhi të bëjë mëngjesin e së shtunës, ku me makinën e tij të blinduar u fut deri në thellësi të oborrit të firmës së inerteve. Por pikrisht kur mendonte se asgjë nuk mund ta cënonte, në këtë moment ai u sulmua me një breshëri të gjatë plumbash. Sipas dhënave të para të ofruara nga grupi hetues, personat që hapën zjarr ishin të paktën dy burra, të cilët zbritën nga dy automjete që kishin hyrë brenda biznesit. Aty, ku nga më pas qelluan në drejtim të objektivit të tyre, në këtë rast, Ardian Gjeloshit, i cili me të ndjerë plumbat, u mundua të fshihet më njëherë, duke marrë plagë jo të rrezikshme për jetën. Gjë që nuk ndodhi me ekonomistin e tij, i cili nuk mund të shpëtoi furisë së plumbave të lëshuar ndaj tij. Megjithëse, duke tentuar të mbrojë pronarin, që sipas grupit hetues dhe atyre që u gjetën në vendngjarje, ishin të paktën 50 gëzhoja. Sipas pamjeve filmike të ofruara nga kamerat e sigurisë në objektin ku ndodhi sulmi, personat e armatosur kanë mbritur në ambientet e jashtme të firmës me dy automjete të ndryshme, që ndiqnin me shpejtësi njëra tjetrën. Akrepat ende nuk ishin shënuar orën 7, kur ata janë paraqitur aty me një makinë Range Rover, që në kofanon e saj të përparme mbante një fenelin policie dhe një makinë më të vogël tip Golf 5. Por sipas asaj çfarë kanë dokumentuar kamerat e sigurisë, nga automjetet kanë dalë vetëm pjesëtarët e togës së pushkatimit, të cilët në duar mbanin nga një armë Kalashnikov. Kamerat kanë fiksuar të paktën dy qitës, por mendohet të kenë qenë më shumë, ndërsa pjesëtarët e tjerë të grupit të ekzekutimit nuk kanë dalë nga automjetet. Me siguri, për të ruajtur krahët nga ndonjë surprizë që mund të vinte ndoshta edhe pas shpine, duke ditur që Ardian Gjeloshi ishte një person me njohje dhe reputacion në zonë. Në momentin e sulmit në firmën e inerteve, kras pronarit Ardian Gjeloshi dhe ekonomistit të tij tashmë të ndjerë ishin edhe 4 punonjës të tjerë, të cilët për fat të mirë nuk u prekën nga plumbat, ndërsa Gjeloshi ka mundur të dalë nga ana e pasme e godinës dhe të mbijetojë. Rreth orës 7 të datës së 10 shkurt 2024 është marrë njoftim se në fshatin Gurës Kurbin, në ambientet e një firme ku përpunohen inerte, në rrethana ende të paqarta është vrarë me armë zjarri shtetasi Selman Mihana, rreth 70 vjeç, ekonomist i firmës, si dhe është plagosur pronari shtetasi Ardian Gjeloshi, rreth 51 vjeç, i cili është transportuar në spital për ndihmë mjekësore. Fill pas këtij sulmi të armatosur, Ardian Gjeloshi duhet se ka shkuar i vetëm në spitalin më të afërt. Edhe pse i plagosur, ai ka mundur t'i japë vetë makinës së tij të blinduar dhe të paraqitet në spital. Ndërsa policia që ka bërë më njëherë rrethimin e zonës ku ndodhi krimi, nuk ka mundur ta gjejë fillimisht aty. Por ta intervistoi rreth detajeve të atentatit, vetëm nga shtrati i spitalit, u kishte shkuar për të kuruar. Vetëm pak minuta pas sulmit me armë në ambientet e firmës së inerteve, policia mundi të gjejë shumë larg vendit të ngjarjes dy makinat e përdorura nga atentatorët, si dhe armët tip Kalashnikov që u përdorën në krim. Makina,
që u zbuluan të djegura në zallin pranë shtratit të lumit mat. Në afërsitë të urës së Milotit. Gjetja e tyre u bën orën 7:20 dhe njoftimi u dha nga një banor i zonës. Ndërsa në brendësi të dy automjeteve të përdorura në atentat, u zbuluan 4 kalashnikov. 51-vjeçari Ardian Gjeloshi ndodhet në spital dhe jashtë rrezikut për jetën. Ai u qellua me dy plumba, ku ai mori një plagë të shpuese në ije sipër legenit, si dhe një plagë tjetër në dorën e majt tek brylli. Nga hetimet të mëtejshme të policisë së Kurbinit, rezultoi se makina e parë përdorur në krim e tipit Range Rover, e cila mbante mbi kofano një penelin policie, është vjedhur jo shumë kohë më parë në qytetin e Lezhës. Mendohet vetëm 12 ditë përpara se të përdorej në krim. Po kështu, edhe targët e përdorura nga ky automjet janë raportuar si të vjedhura. Shërbimet e policisë vendore kanë shkuar në vendngjarje ku është rrethuar zona dhe ka vijuar kontrolli i territorit, ndërkohë është ngritur një grup i posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorisë për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Në ndihmë të policisë vendore kanë shkuar edhe forcat kombëtare të sigurisë dhe forcat speciale RNEA. Sipas dinamikës së ngjarjes, autorët kanë qelluar nga jashtë firmës, ndërkohë plumbat i kanë kapur gjatë momenti që po futeshin në zyrë. Në këtë moment i pranishëm ka qenë vetëm roja i objektit dhe shënjestra ka qenë pronari i firmës, i cili dyshohet se është qelluar për shkaqe hakmarrje. Po me interes për grupin hetues, është edhe dinamika se si grupi atentatorve mbriti deri në vendin e ngjarjes. Se si ata e kanë ndjekur prenë e tyre, Ardian Gjeloshi, nga dalja e banesës deri në mbritje në ambjentet e pronës së tij të inerteve. Sipas edhe panoramës që kanë ofruar kamerat e sigurisë në objekt, që mendohet se kanë qenë disa të tilla. Në fillim ajo që vihet re është se nga një degëzim dytësor afrohen dy automjete. Në këtë rast, një Range Rover dhe një Golf 5. I pari që futet brenda objektit nga dera kryesore është automjeti Range Rover. Dhe pastaj në të njëjtën kohë futet edhe automjeti tip Golf 5. Koha e hyrjes së dy automjeteve në objekt shënon 6:58 minuta. Kjo e konfirmuar dhe nga kamerat e sigurisë. Ky është momenti kur dy automjetet afrohen pranë zyrës së firmës. Aty ku në këtë çast, brenda tyre, ndodheshin Ardian Gjeloshi dhe ekonomisti i firmës së tij, 70-vjeçari Selman Mihana. Kamerat e sigurisë kanë piksuar dhe momentin kur autorët të dalin me makinat e tyre jashtë rrethimit të firmës së inerteve. Dhe po nga një degëzim dytësor, shkojnë poshtë urës së Milotit. Aty dhe djegin automjetet dhe humbasin gjurmët. Ajo që duket e paqartë është nëse dy automjetet i ka pritur një tjetër makinë apo jo. Apo autorët kanë zgjedhur të largohen në këmbë. Po përse u qelluar Ardian Gjeloshi? Dhe cilat janë problemet me të cilat ai është ndeshur gjatë viteve të fundit? Çka e kanë detyruar dhe të lëvizë me një automjet të blinduar? Ashtu si edhe në ditën kur u sulmua me armë. Problemet e biznesmenit Ardian Gjeloshi e persona të ndryshëm i konfirmon dhe zëvendës drejtori i krimeve Gentian Berberi, i cili në një dalje publike për mediat në lidhje me ngjarjen tha se një nga pistat e mundshme të sulmit ndaj shënjestrës së atentatit mund të jetë edhe hakmarrja. Po hetojmë të gjithë konfliktet mos marrëveshjet që ka personi i cili është dëmtuar. Objektivi i atentatit është personi i cili ka mbetur i plagosur. Të shumta janë pistat ku grupi hetues është ndalur te atentati ndaj Ardian Gjeloshit. Një pistë që është edhe më e besueshme për hetuesit ka të bëjë me aktivitetet e paligjshme ku ishte përfshirë Gjeloshi, i cili kishte krijuar dhe përplasje të forta me eksponent të krimit në zonë. Në sitën e hetuesve po kalojnë dhe konfliktet që ai ka në lidhje me biznesin me pjesëtar të një fisi në fshatin Plan të Lezhës, ndërsa po hetohet dhe për një hakmarrje të vjetër. Atë të ndodhur në vitin 2002, ku vllai Ardian Gjeloshit, Dritan Gjeloshi, ka qenë i përfshirë në masakrën ku mbeti e vrar infermierja Maria Prenga, ku thuhet se atë kohë autorët qelluan mbi një kamionçin dhe lanë të vrar nënën e 4 fëmijëve. Ndërsa në këtë ngjarje, mbeti i plagosur oficeri i forcave të ndërhyrjes së shpejtë, Kastriot Prenga, si dhe shtetasit Gjergji dhe Vitore Prenga. Lidhur mbi ngjarjen e 22 viteve më parë, gjykata e apelit lanë në fuqi vendimin e gjykatës së faktit që dënonte me 20 vite burgim Dritan Gjeloshin, vllain e Ardian Gjeloshit. Si personi që mendohet se i zuri rrugën kamionçinës
me të cilën familja Prenga po kthehej nga morti, dhe hapi zjarr ndaj tyre, duke lënë të vdekur infermieren Marie Prenga, dhe plagosur, midis të tjerëve, edhe policin kastriot Prenga. Ndërsa në këtë ngjarje mbeti plagosur dhe vetë dritan Gjeloshi, që pretendoi në mbrojtjen e tij se kishte qenë kamionçina me të cilën u thonte familja Prenga që i kishte zënë rrugë automjetit të tij Benz. Ditën e kësaj ngjarje, kastriot Prenga, së bashku me xhaxhajin e tij Gjergj Prenga, nusen e xhaxhajit Marie Prenga, me dy motrat e tij, me inicialet GP dhe VG, kanë qenë në fshatin Gorre për të marrë pjesë në ceremoninë mortore të gjyshit të kastriot Prengës. Por nevojë të organizimit të kësaj ceremonie mortore, kastriot Prenga, me kërkesë të familjarëve të tij, ka shkuar për të marrë drasa në shtëpinë e shtetasit GG. Kjo me qëllim për të akomoduar njerëzit e të ndjerit që shkonin për ngushëllim. GG është përplasur me fjalëpyese me kastriot Prengën, pasi pretendonte se ky i fundit me detyrë polici ka keq trajtuar fëmijët, nga ku konsiston dhe motivi kësaj ngjarje. Pas përfundimit të ceremonisë mortore, kastriot Prenga, i cili drejtonte kamionçinën, brenda së cilës në kabinë kishte me vete edhe 5 pjesëtar të familjes, është nisur për t'u kthyer në shtëpi. Por rreth 1 kilometër përpara se të dilnin në autostradë, automjetit të drejtuar prej tij i është prerë rruga nga një automjet tjetër. Nga ku ka dali pandehuri dritan Gjeloshi, i cili ka gjuajtur me armë zjarri automatik në drejtim të kamionçinës, ku përpasoi ka gjetur vdekjen. Marie Prenga si dhe janë plagosur kastriot Prenga, Vitore Prenga, si dhe kanë mbetur i plagosur edhe i pandehur i dritan Gjeloshi, pasi është gjuajtur nga kastriot Prenga, i cili kishte armë me leje. Ku është arritur në përfundimin se dritan Gjeloshi ka prerë rrugën, qëllimisht kamionçinës ku ndodheshin kastriot Prenga dhe 5 pjesëtarët e familjes së tij. Por një ngjarje e cila mund të jetë një tjetër pistë hetimi në lidhje me atentatin e fundit ndaj Ardian Gjeloshit, është edhe ajo e vrasjes së Martin Bardhit, 59 vjeçari, i cili u qellua me breshëri automatiku mëngjesin e datës 27 shtator 2023 në ambientet e lokalit të tij në qendër të Rrëshenit. Ngjarje ku mbetën të plagosur dhe dy persona të tjerë të pranishëm në këtë moment bashkë me të në të njëjtën tavolinë kafeneje. Nuk dihen ende arsyet përse Ardian Gjeloshi u thirr të dëshmojë lidhur mbi ekzekutimin e Martin Bardhit. Por e vërteta është se ai është një nga personat që është marrë në pyetje lidhën bi djenin që a i kishte lidhën bi këte ekzekutim. Lidhën bi ekzekutimin me armë zjarit të shtetasit Martin Bardhi, ndodhur më 27 shtator 2023, në lokalin e ti në qytetin Rrëshenit, u pyet në cilësin e personit që mund të ketë djenin në lidhje me rrethanat e ngjarjes edhe shtetasi Ardian Marku Gjeloshi, por gjatë marjes në pyetje, a i nuk dha ndonjë shpjegim me vlerë lidhur me rrethanat e ngjarjes, motivet, apo autorët e veprës penale. Arsyet se përse hetuesit morën në pyetje Ardian Gjeloshin për atentatin dhe Martin Bardhit mbeten të paqarta, ndërsa vrasja në Rrëshen po hetohet në vazhdën e sagës së gjakmarrjes mes dy fiseve, Reçi dhe Gjini, që ka shkaktuar shumë viktima. Por kush e qelloi Ardian Gjeloshin? Dhe çfarë mund t'i ketë shtyrë porositit drejt ekzekutimit? A ka lidhje atentatin ndaj tij me të shkuarën? Apo me ngjarje të cilat shtrihen në kohë? Dhe aty ku mendohet se ato janë të vjetra, pasurohen me krime dhe dinamika të reja, që duket se e bëjnë edhe më komplekse zbardhjen e atentateve, si dhe kynte e Ardian Gjeloshit, ku vetë personazhet e prekur përpiqen të jenë hermetik në dëshmitë e tyre, duke zgjedhur më së shumti omertan si një formë për të mbajtur larg problemet, po që ato kthehen edhe më gjaksore në kohë.